29 vjetorin e përkujtimit të gjenocidit në Srebrenicë, në Serbim bizotron politika e mohimit të fakteve nga një pjesë e partive politike, institucioneve si dhe intelektualve. Lidhur me këtë, një pjesë opozitës pro-evropiane thekson se Serbia, si antare e Kombeve të Bashkuara, është e detyruar të respektojë vendimet e gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë, duke përfshirë edhe ato të cilat krimet në Srebrenicë u gjykuan si gjenocid. Që të ndodhë pajtimi duhet të ketë një qëndrim të drejt ndaj viktimave të luftrave të viteve të 90-a dhe një qëndrim të drejt ndaj atyre që kanë kryer krime, si dhe ndaj atyre njerëzve duhet të dihet se kush janë viktimat, kush ishin kriminalet, dhe kjo besoj se do të ishte shëruese për shoqërinë tonë. Aktivistët për të drejtët e njeriut në Serbi po kërkojnë nga autoritetet që të ndalojnë mohimin e gjenocidit dhe të shpalin 11 korrikun si ditë për kujtimi për viktimat. Përvjetori i gjenocidit të Srebrenicës e gjenë Serbin në një atmosferë propagande të kryer nga pushteti i prezidentit Vučić. Stoga, to je u suštini na neki način i ta glavna politika... Politika e Serbisë është që të injorohet gjenocidit dhe të promovohen informacione alternative, apo pseudofakte me cilat publiku në Serbi po bëhet konfuz dhe me një keqkuptim total të asaj që ka ndodhur në të vërtit atje. Prandaj publiku mohon çka ka ndodhur, pasi nuk ka njohuri për atë se çfarë ka ndodhur. Sipas vlerësimeve, në Serbi nuk ka vullnet politik për të filluar procesin e ballafaçimit me gjenocidin në Srebrenicë, por edhe me krimet e tjera në Bosnjë-Hercegovinë dhe Kosovë. Pushteti aktual jo vetëm që kundërshton vendimet që e përcaktojnë krimin në Srebrenicë si gjenocid, por zbaton një politik edhe më kokë fort të mohimit me një narrativ të fort nacionaliste.